Buri gjyqtare Saida Dollani ura barbarisht ullazi organizoi nga burgu me Martinën dhe ish deputetin. Një ndër ngjarjet e rënda që ka zbuluar ky operacion i SPAK është edhe rrahja brutale që i është bërë bashkëshortit të gjyqtares sa apelit për krime të rënda Saida Dollani. Kjo gjyqtare vijon të ushtroj detyrën e saj në gjykatën e posaçme të apelit, ndërsa burri i saj ka ndruar jetë. Ashtu siç ka raportuar Elton Qynon vitin 2019 edhe në bisedat e Sky të zbardhura nga SPAK ka rezultuar se organizatori rrahjes brutale dhe më pas vendosjes pistoletës në gojë të burrit të gjyqtares Saida Dollani është Emiliano Shullazi. Policia në atë kohë arrestoi një person, por shumë shpejt ai u lirua dhe më pas çështja për akuzën e kanosjes ndaj gjyqtarit dhe rrahjes së burrit të Saida Dollanit u pezullua nga Prokuroria e Tiranës për mungesë autori, megjithse në raportimet e para dhe dyshimet krijonin bindje të forta se gjithçka ishte bërë nga brenda burgut me qëllim që Saida Dollani të jepte dorëheqjen nga procesi penal kundër Shullazit, Gilmando Danit dhe katër personave të tjerë që po zhvillohej në gjykatën e apelit për krime të rënda. Sipas dosjes penale të finalizuar tashmë nga SPAK, njerëzit kryesorë që kanë bërë të mundur rrahjen brutale të burrit të Saida Dollanit janë Emiliano Shullazi, deputeti i Partisë Socialiste, Arben Doka dhe Ervis Martinaj. Buri i gjyqtare Saida Dollani denoncoi se u kërcënua me pistolet në prill të vitit të kaluar, teksa gruaja ishte pjesë e trupës gjyqësore të Emiliano Shullazit dhe grupit të tij. Në një moment dola për të pirë një cigare nga një lokal ku isha me një mikun tim. Në atë moment kaloi gruaja ime me një shoqe dhe vajzën e saj, ndërsa pak minuta më pas erdhi një djalë i ri rreth 20-22 vjeç. Ai erdhi direkt me pistolet në dorë, më rrëzoi në tokë dhe më drejtoi pistoletën në gojë dhe mu drejtua me fjalët ti me atë të shoqe, mos haro se ke dy fëmijë në Francë. Kërcënimi ka ndodhur për shkak të funksionit të bashkëshortes time si gjyqtare në gjykatën e apelit për krime të rënda. Është prerur mes të tjerash burri i gjyqtares. Saida Dollani u largua nga procesi gjyqësor i Shullazit, ndërsa për rastin e kërcënimit nisën hetimet në Prokurorinë e Tiranës. Por 10 muaj më pas, prokuroria Ida Ametli kërkoi pushimin e hetimeve, ndërsa gjykata kundërshtoi duke u rikthyer për vijimin e hetimeve. Sërish çështja nuk mundi të zbardhej duke shkuar drejt pezullimit të saj. Procesi i Shullazit ngeli në apel, ku Shullazi dhe grupi i tij apeluan vendimin e shkallës së parë. Dënimi i tyre në apel u dha pa prezencën e avokatëve mbrojtës, ndërsa çështja tashmë është në gjykatën e lartë. Emiliano Shullazi u dënua nga shkalla e parë e krimeve të rënda dhe në apel me 14 vite burg, ndërsa grupi në total me 55 me përkrim të grupit të strukturuar kriminal, gjobvënie dhe kanosje për shkak të detyrës. Pjesë e këtij grupi ishin Emiliano Shullazi, Gilmando Dani, Blerim Shullazi, Endri Zela dhe Endri Qyqja.